Pandemia ka dhënë një efekt negativ në gjendjen ekonomike në Puk, por bashkia ka realizuar objektivat pavarësisht sforcës së madhe. Shprehet kështu kryebashkiaku i Pukës, John Gjonaj. Një fund viti i veçantë nga vitet tjera, për shkaqet të arsyeshme, si dihet tash më, pandemia ka bënë dhe ka dhënë një impakt jashtëzakonisht negativ, qoftë në optimizëm, qoftë edhe në sforcimet ekonomike. Por bashkia Puk në përputhje plot me planet kohore i ka realizuar në masën e 100%, duke qenë në pjesë aktive e zhvillimit të kësaj pandemie, pra duke marrë pjesë në menaxhimin e kësaj situate, duke realizuar gjithë ato objektiva madhore që ka vënë vetë qysh në fillim të mandatit. Sa të kena bëjmë me një sforcë të madhe, ku të gjithë treguesit duhet pa me eksaktësi për qenë operus në ato procese ku ne kemi të bëjmë me shërbimin ndaj qytetarit. Kjo është pjesa më e rëndësishme për ne, edhe tek plani i buxhetit për vitin 2021 do të rishikohet dhe disa herë të rishikohet, duke marrë edhe opinionin publik për qenë sa më koherent me zhvillimit e kësaj situate, për të bërë investime aty ku duhet për t'i bërë dhe ky buxhet t'i shërbejë sa më tepër shërbimit dhe shërbesat të qytetarit. Nuk kemi biznese të mbyllura, ndërkohë një pjesë e barrës fiskale jemi munduar ta lehtësojmë, shton Gjonaj. Nuk kemi efektivisht biznese të mbyllura, por ato po punojnë sforcë, normalisht ne jemi përpjek me çdo kush që një pjesë të asaj barre fiskale t'ia u lehtësojmë, normalisht me ndërhyrje her pas herë me gjona krejt vogla, por që ama kanë kenë edhe efikase në punën tonë. Për shembull, që ose ne kemi shtrirë problemet e shërbimit për t'i lehtësu ata, për t'u shkurtu volumin e punës, aty ne kena bëhet mundur si edhe shpenzimit për këto volume punë të jenë sa më të vogla. Kështu që kjo nuk presupozohet që bashkia do të marrë përsipër zhvillimin e biznesit, por ne duhet i krijojmë lehtësina ndër më të ndryshmet, sepse këto nuk janë të startit ashtu kështu me një format plot, por kjo veprohet në kushte konkrete sipas bizneseve të vogla, se ne me thon drejtën ne kemi biznesin e vogël, se biznesi i madh është pjesë e zhvillimit të Shkodrës, e biznesit e shërbimeve të në Shkodër, kështu që besoj që ne kemi bërë një punë jashtëzakonisht mirë me këtë programacion. Ai thekson se buxheti i vitit 2021 ka një rritje të fondit me rreth 200 milion lek. Ka një rritje rreth 200 milion, gjatë cila për mua përban një lëvizje përpara, sepse në këto kushte pandemie, tham të drejtën, është një ndërhyrje energjike e qeverisë shqiptare për të ndryshuar këtë situatë të mërëndshme. Kështu që ne nuk duhet marrë shablon shifrat, ata duhet marrë në koherencë plot me situatën që ndodhemi, për të arsytuar dhe për të dalë një përfundim, që këto ndërhyrje janë të shpejta operuese ku do të sjellin një impakt pozitiv. Gjonaj premton se në buxhetin e vitit 2021 do të ketë më shumë ndihmë ndaj bizneseve.